Në vizitën e tij zyrtare në Itali, presidenti Bajram Bega i vizitoi qytetin e Kjetit, ku u prit nga autoritetet lokale, ndër të cilët kryetari bashkisë së Kjetit, presidenti provincës dhe prefekti i Kjetit. Në këtë takim, presidenti shprehu mirënjohjen për mbështetjen që i është dhënë shqiptarve për të integruar në Itali, por edhe në ndihmesën që i është dhënë Shqipërisë në proceset integruese. Mendoj që marrëdhëniet e shkëlqyera politike të partneritetit strategjik midis Italisë dhe Shqipërisë janë të shprehura në një marrëdhënie mjaft të mirë ekonomike midis dy vendeve. Besoj se edhe regioni Abruzës ka mundësi dhe potenciale të jashtëzakonshme për të përfshirë në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Senatori italian Luciano D'Alfonso, i cili më parë ka ushtruar detyrën e presidentit të rajonit të Abruzës dhe atë të kryetarit të bashkisë së Peskarës pas takimit me kreun e shtetit shqiptar, theksoi rëndësinë e bashkëpunimit si dhe shkëmbimin e eksperiencave më të mira mes dy vendeve. Siamo molto soddisfatti sia del livello di collaborazione che si Ne jemi shumë të kënaqur me nivelin e bashkëpunimit mes bashkisë së Kjetit, provincës së Kjetit, rajonit Abruzës dhe Shqipërisë, që përfaqësohet këtu në nivelin më të lartë të mundshëm. Iniciativat e qyteteve dhe territoreve për të ndërtuar një shtetësi të re europiane që zgjeron të drejtat, rrit detyrat dhe siguron që vendet territoriale të mos izolohen kur ka emergjenca, si për shembull në kohën e pandemisë, apo bashkëpunimet në fushën e biznesit sepse Shqipëria është një tokë që ka depozita të jashtëzakonshme nga pikpamja energjetike dhe nga pikpamja turistike. Presidenti Bajram Bega zhvilloi një vizitë edhe në komunën e Roshanos, ku u takua me autoritetet vendore të komunës si dhe rajonit të Abruzës, me përfaqësues të komunitetit arbëresh të Roshanos, por edhe me diasporën e re shqiptare të vendosur aty në tre dekadat e fundit. Zoti Begaj vlerësoi përkushtimin e komunitetit arbëresh të Vila Badezës, që kanë ditur të ruajnë gjuhën, kulturën, traditat e të parve. Sheshi, kisha, rrugët, busti i krye zotit të arbërit, shtëpit, gatimi, të gjitha rezatojnë trashëgiminë tuaj arpënore, dhe për këtë ju jemi vërtet mirënjohës. Ju siguroj se një pjesë të rëndësishme të takimit me presidentin Mattarella ju kushtua vëmendjes ndaj arbëreshme. L'amministrazione comunale di Roshano. Në këtë takim presidenti Begaj u nderua me titullin qytetarën deri nga ana e kryetarit të bashkisë Roshanos Simone Palozzo. Sua eccellenza Bajram Begaj.